Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, kjo është edicioni i lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. Ania e parë me 16 emigrant nga Afrika e Veriut mbërriti këtë mëngjes në portin e Shëngjinit. Djegja e karikeve ku vendi vë gjop 765 milion lek ta paguajnë 4 deputet të Partisë Demokratike. Shorti cakton gjyqtarin që do të vendos fatin e Sali Berishës dhe Jamar Bërmaltezit. Zyrtarët britanik në Selin Blu sipas Partisë Demokratike u fol për qeverinë teknike dhe për ndjekjen politike të opozitës. Tre administrator klinikash estetike në Tiranë arrestohen për kontraband botoksi. Sulmet izraelite në Liban vrasin 5 persona, mes të cilve një kryetar bashkie. Rreth 1.4 milion të rinj koreano-verior futen në ushtri dhe sipas mediave shtetërore janë gati për të luftuar me fqinjin e jugut. Djetë emigrant nga Bangladeshi dhe 6 nga Egjipti mbërritën në mëngjes në vëndin ton për të akomoduar në kampin e Gjadrit. Tania Libra mbërriti në orën 8 në portin e Shëngjinit dhe që atër ne kemi marrë disa herë informacione nga gazetariun Renaldo Saliani, me të cilin do të lidhem sërish tani për të mësuar se deri ku janë procedurat e akomodimit të emigrantëve. Përshëndetje Renaldo, çfarë po ndodha, u sistemuan emigrantët? Përshëndetje Ola, emigrantët ende vjojnë të qëndrojnë në qendrën e pritjes në Shëngjin, nuk janë larguar për të shkuar në kampin e Gjadrit, janë duke u bërë procedurat për t'i dërguar më pas, ndërkohë që tani shohim një makinë të Guardia di Financas, e cila erdhi për në kampin e Shëngjinit, janë këto mjetet me cila do të bëhet transporti i emigrantëve nga kampi i Shëngjinit drejt kampit të Gjadrit. Ata kanë zbritur nga Ania që i solli në brigjet shqiptare rreth orës 10 të mëngjesit të sotëm, ndërsa Ania ka mbërritur në tokën shqiptare rreth orës 7, pra u desh afro 2 orë që të bëshin procedurat e ankorimit dhe më pas emigrantët kanë zbritur, ata janë duke u trajtuar tani në kamp, po intervistohen nga zyrtarët italian në bazën e pritjes në portin e Shëngjinit dhe më pas do të dërgohen drejt Gjadrit. Nga ajo që ne kemi komunikuar me zyrtar të portit të Shëngjinit, nga burimet e mia kam mësuar se deri për para orës 4 emigrantët nuk do të largohen nga Shëngjini, pra do të qëndrojnë këtu sepse vjojnë procedurat deri në orën 4 dhe më pas ata do të dërgohen për në kampin e Gjadrit. Ndërkohë që do të qëndrojnë në kampin e Gjadrit 28 ditë në pritje të shqyrtimit të kërkesës së tyre për azil. Pas 28 ditësh, nëse do të marrin një përgjigje pozitive, ata do të dërgohen në Itali dhe nëse do të marrin një përgjigje negative, do të dërgohen në vendet e tyre të origjinës. E kuptoj, më herët në portin e Shëngjinit u zhvillua një protestë apo jo që lidhej me ardhjen e emigrantëve. Çfarë kundërshti patën? Çfarë than protestuesit? Pse protestuan? Një grup aktivistësh të shoqërisë civile, të cilët duhet thënë kanë protestuar edhe më herët në Shëngjin. Kujtojmë rastin kur kryeministra italiane Giorgia Meloni erdhi në Shëngjin e shoqëruar nga kryeministri Rama, ata sërish kanë protestuar, edhe ditën e sotme ishin në protestë, ata mbanin disa pankarta, në njërin prej tyre Giorgia Meloni dhe kryeministri Rama ishin të veshur si gardian burgu, ndërsa në një pankartë tjetër shkruhej se ëndra europiane e emigrantëve merr fund këtu, pra në portin e Shëngjinit. Ata kundështojnë trajtimin e emigrantëve si pas tyre kjo nuk është as e drejtë, as kushtetuese dhe as njerëzore, sepse pretendimet e tyre janë që emigrantët po trajtohen në kushtet njerëzore në portin e Shëngjinit dhe më pas në kampin e Gjadrit dhe është kundër të drejtave të njeriut që ata të mbahen të mbyllur në kampe dhe të mos trajtohen në shtetin italian, por të largohen në një shtet tjetër të cilin ata nuk e kanë zgjedhur, por kanë dashur që të ikin në Itali. Ata janë shperu se do t'i vazhdojnë protestat e tyre edhe kur të ketë mbëritje të tjera emigrantësh, sepse si pas tyre, kjo që pëndodh është e pa drejt me emigrantët nga Afrika e Veriut që mbërin në vendin tonë. E qartë, faleminderit, Renaldo. Faleminderit, Ola. Ndërkaq, kampi i Gjadrit është në pritje të ardhjes së banorëve të parë të tij, sipas gazetarit Elidon Dreka, për shkak të hapjes së këtij kampi në Gjadër janë rritur edhe çmimet e qirave, pasi është shtuar kërkesa për qiramarrje nga një pjesë e personelit që nuk do të qëndrojë në ambientet e kampit. U ndodhëm në Gjadër ku dhe pritet që të vinë 16 emigrantët e parë, të cilët kanë bërritur në Shëngjin mëngjesin e kësaj të mërkurë. Kampi në Gjadër është gati për një javë për të pritur këta emigrantë.
ndonë se enda nuk është përfunduar plotësisht, pasi aktualisht ka një kapacitet prej afër 420 personash. Brënda murit rrethues ka disa ndarje, ku në fillim janë kapanonet ku qëndrojnë administrata, më pas është rrethimi i kampit dhe në fund është rrethimi i tretë, ku ndodhet burgu për emigrantët që kryen vepra penale. Ndonë se në fillim banorët e Lezhës e pritën këtë marveshje me skepticizm, tashmë duke se qëndrimi tyre ka ndryshuar. Kjo, pasi levizjet në zonë janë shtuar duke rritur konsumin në bare, restorante apo markete dhe kërkesa për banesa me qera, ka bërë që çmimet të shkojnë deri në 400 euro për shtëpi. Ndrojmë temë, dëmi shkaktuar nga kaosi në seancën e 30 shtatorit ku opozita Doçi Garrike dhe tapetin ceremonial do të paguhet nga 4 deputetë të opozitës që u përfshin. Konkretisht, kreu i grupit Partisë Demokratike Gazmend Bardhi do të paguaj vlerën më të madhe me 209.175 lek. Flamur Noka dhe Bledian Albati nga rreth 187.000 lek dhe deputetja Elda Hoti 180.000 lek. Përveç Garrikeve dhe tapetit ceremonial të kuvendit, në seancën e 30 shtatorit u dëmtua edhe stema e Republikës së Shqipërisë e vendosur në salën e seancave plenare. Deputetët kanë afat për të paguar dëmin e shkaktuar deri më datë 20 nëntor. Në të kundërt, parat u mbahen nga rroga. Prej kohësh në Partinë Demokratike, vizitat nga zyrtare politikanë të huaj kanë qënë të pakta, kjo për shkak të shpalljes së Sali Berishës në ngrata nga SBA dhe Britania e Madhe. Por këtë të mërkur në selinë e PD-s ishte e pranishme një zyrtare lartë e ambasadës britanike në Tiranë. Unë do të lidhe me kolegun Osman Stafa për të kuptuar informacion, për të marrë informacion mbi takimet e saj në Partinë Demokratike. Përshëndetje, Osman. Përshëndetje Ola, në fakt siç ju e that, vizitat nga ndërkombëtarët apo përfaqësues të tyre në selinë e Partisë Demokratike, pra të drejtuar nga Sali Berisha, kanë qenë thuajse të vakta prej shumë kohësh. Kjo është lidhur edhe me vendime që kanë marrë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe për ta shpallur Sali Berishën non grata, por duket se vizitat mes funksionarëve përfaqësuesve të ambasadave me Partinë Demokratike janë duke u zhvilluar dhe njëra prej tyre ishte ditën e sot me ku për rreth një orë Ilda Zhulali si drejtuesi i Departamentit Marrëdhënieve me Jashtë dhe Ilir Ali Mehmeti, drejtuesi i Këshillit Bashkiak të Tiranës, kanë zhvilluar një takim me diplomaten britanike e cila ndjek çështjet politike në ambasadën pra britanike në Tiranë. Dhe konkretisht në njoftimin për media të shpërndar nga Partia Demokratike thuhet se në takim u diskutua situata politike ku përfaqësuesit e Partisë Demokratike i përcollën qëndrimet mbi domosdoshmërinë për qeveri kujdestare me synim sigurimin e standardeve minimale për zgjedhjet e vitit 2025. Pra duket se kërkesa kryesore e opozitës për qeveri teknike është duke u artikuluar edhe në tryezat me përfaqësues të ambasadave të rëndësishme, siç është ajo britanike apo edhe ambasadat e tjera ku dihet që tashmë kanë një rol të rëndësishëm në jetën publike shqiptare, siç është ambasada amerikane apo dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë. Ndërkohë vijon deklarata se kjo skeme përdorur me sukses në Maqedoninë e Veriut, pra për qeveri teknike, mund të zbatohet edhe në Shqipëri si garanci minimale për zgjedhjet garuese. Ndërkohë përfaqësuesit e Partisë Demokratike e informuan diplomaten britanike për sulmin politik të qeverisë ndaj opozitës përmes burgosjes politike të kryetarit të opozitës Sali Berisha, nën kryetarit grupit parlamentar Ervin Saliani, antarët e Këshillit Kombëtar Jamar Bërmaltezi dhe kërcënimit publik drejtuar kryetarit grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi dhe në fund u ra dakord me spalve që të shpeshtoheshin takimet mes ambasadës britanike në Tiranë dhe përfaqësuesve të Partisë Demokratike. E kuptoj. Ndërkaq, Partia Demokratike ka vendosur për një protest disi të veçantë më 23 tetor. Për çfarë bëhet fjalë? Në fakt është një nga ato organizimet apo protestat të cilat nuk i kemi parë të ndodhin ndonjëherë në historinë 34 vjeçare të demokracisë shqiptare, duke qenë se një parti politike e ndodhur në opozitë në Shqipëri do të shkojë në Strasburg për të mbajtur aty fillimisht disa takime informuese që do të jenë brenda Parlamentit Evropian, dhe nga ana tjetër një pjesë tjetër e deputetëve do të protestojnë jashtë hyrjes së Parlamentit Evropian
për situatën ku ndodhet Partia Demokratike, fillimisht do të protestohet dhe do të vihet në dieni Parlamenti Europian për përjashtimet e 24 deputetëve nga jeta parlamentare pas ngjarjeve të ditës së hënë, më pas edhe për burgosjen politike të eksponentëve të rëndësishëm të Partisë Demokratike, siç janë Sali Berisha, Ervin Saliani e të tjerë. Të paktën këto kemi mësuar deri më tani se do të jenë disa nga çështjet që kanë bërë që demokratët aksionin e tyre, nëse mund ta themi kështu, nuk do ta vijojnë vetëm në Shqipëri, por kanë deklaruar se do ta vijojnë edhe jashtë kufive të territorit të Shqipërisë dhe konkretisht do të shfrytëzohet seanca plenare e Parlamentit Evropian që do të mbahet në Strasburg në datën nga data 22 deri 24, ku ata në datën 23 pritet që të mbajnë pra protestën e tyre përpara Parlamentit Evropian për t'u dëgjuar zëri i tyre dhe për çuar atë që ata e konsiderojnë shkeljet e mëdha ligjore që po bën qeveria kryeministrit Edi Rama. E kuptoj. Po nesër kur është parashikuar të zhvillohet seanca plenare, çfarë kanë ndërmend të bëjnë demokratët? Çfarë kanë thënë? Po, atëherë siç e kemi lajmëruar, duke qenë se seanca ditës së nesërm është zëvendësimi i seancës së javës kaluar, e cila u shty nga kryeparlamentari Elisa Spiropale për shkak të vizitës së presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, pritet që të mos ketë normalitet parlamentar dhe kjo tashmë është e sigurt, duke qenë se 23 deputetë, të cilët janë të përjashtuar nga punimet e kuvendit të Shqipërisë, pritet që të jenë ditën e nesërm në seancë për të kundërshtuar pra këto vendime, por edhe për të protestuar për burgosjen Ervin Salianit, por jo vetëm, por një nga çështjet e opozitës është edhe shkelja e vendimit gjykatës kushtetuese që ka bërë Partia Socialiste në çështjen e deputetes Olta Gjaçka, e cila sipas gjykatës kushtetuese do duhet që mandati i saj të shqyrtoj nga ky institucion kushtetues, por që Partia Socialiste vendosi kundër për të zgjedhur një tjetër rrugë për të marrë një mendim nga Komisioni i Venecias. Qartë, faleminderit. Nesërmi është e sigurt, Ola, ka protest të opozitës në kuvendin e Shqipërisë. Ndërkohë që pas protestës që do të ndodhë edhe në Strasburg, pritet që demokratët i drejtohen përsëri terrenit për të tentuar përsëri bllokimin e disa segmenteve në Tiranë. Të paktën këto janë informacionet më të fundit që kemi marrë. Në terren opozita do të zbresë pasi të kryet edhe kjo lloj proteste në Parlamentin Evropian në datën 23 tetor. E qartë. Faleminderit Osman. Faleminderit juve. Kryeministri Edi Rama njoftoi nisjen zyrtare të negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, duke e cilësuar një ditë historike për vendin. Në konferencën ndërqeveritare mbajtur në Luksemburg, u hap grup kapitulli i parë që përfshin reforma në sistemin gjyqësor dhe të drejtat themelore. Rama theksoi se shqiptarët nuk kanë një plan B kur vjen puna për lirinë individuale dhe sundimin e ligjit. Ne do ta bëjmë gati Shqipërinë për Bashkimin Evropian brenda vitit 2030. Pas kësaj fjalie, kryeministri Edi Rama ju drejtua sallës, ku vendos nisja zyrtare negocimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian në udhën e gjatë me stacion final integrimin. Në Luksemburg, në konferencën e dytë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, u hap grup kapitulli i parë i negociatave, ku përfshihen gjyqësori dhe të drejtat themelore, drejtësia, liria dhe siguria, kriteret ekonomike që prekin prokurimin publik, statistikat dhe kontrollin financiar. Një ditë historike vlersoi shefi ekzekutivit shqiptar nisjen e negociatave konkrete me Bashkimin Evropian. For historic significance for Albania. Një hap mjaftdomethënës drejt antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe është me të drejtë një ditë historike, me domethënie historike për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ne shqiptarët nuk mund të kemi një plan B kur vjen fjala për liri individuale, sundimin e ligjit dhe demokracinë funksionale. Për ne nuk është një retorik pro-europiane, është çështje jetë-vdekje. E me gjitha të kryeministri Rama nuk haron të përmend të shkuara në afërt, kur nisje e negociatave u blokua fal dinamikave të brendshme të Bashkimit Evropian. Tre herë me radhë u përshtruam, ishim gati, komisioni tha që ishim gati dhe pastaj dinamikat pas dyerve të mbyllura ishin të tilla që ne u përshtruam. Por çfarë nuk të vret të bën më të fort, kështu që ne kemi dalë më të fort dhe ja ku jemi sot këtu. E dim që rruga përpara është e gjatë. Nuk kemi iluzione dhe e dim që zakoni i vjetër është i vështirë të vdes. Rruga mund të shndrohet sërish me pengesa, por për ne nuk ka rrugë tjetër. Një gjë duhet ta dini, kur shqiptarët bien në dashuri, janë të pandalshëm. Krah Ramës, ministri i jashtëm i Hungarisë dhe komisioneri hungarez për zgjerimin vlerësuan rëndësinë e zgjerimit të Bashkimit Evropian.
Na duhet zgjerimi që Bashkimi Evropian të bëhet më i fortë. Bashkimi Evropian po e përshpejton ritmin dhe ndërkohë pret që ju të ndërmerrni reformat e nevojshme që ju të bëheni antar. Kryeministër, keni tashmë gjithçka në dispozicionin tuaj dhe shpresoj që kur të vi koha për të ikur, ju do të përshpejtoni edhe më shumë punën tuaj. Obviously, if you look at the achievement... Bashkimi Evropian ka nevojë për freski, për energji të re, për një stimul të ri. Duke qenë fqinë të drejt për drejt me rajonin perëndimor, duke njohur mirë rajonin, e dim që kjo freski, kjo energji e re për të cilin kemi nevojë, do të vijë absolutisht nga hapësira e Ballkanit perëndimor, por rrjedhoi, është në interesin e mirëfillt evropian që zgjerimi BE-s drejt Ballkanit perëndimor të përshpejtohet. Negociatat për antarësimin në Bashkimin Evropian përfshin marrjen përsipër nga vendi kandidat të parafrimit të plotë dhe zbatimin e legjislacionit të Bashkimit Evropian, si dhe zbatimin e reformave të tjera ligjore, politike, ekonomike, administrative dhe reformave të tjera për të përmbushur kriteret për antarësim. Flojera Davidi u përzgjodh nga shorti në GJK-s si gjyqtarja që do të shqyrtojë në seancë para prake dosjen penale ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, dhëndrit të tij Amar Burmalltezi dhe tre të pandehurve të tjerë. Një ditë më parë, SPAK mbylli hetimet për dosjen Partizani dhe këtë të mërkurë, Prokuroria e Posaçme njoftoi zyrtarisht dërgimin e çështjes në gjyq. Për dosjen Partizani janë marrë të pandehur ish-kryeministri Sali Berisha dhe dhëndri i tij Amar Burmalltezi. Të pandehur janë marrë edhe biznesmeni Fatmir Bektashi, Xhimi Begeja dhe financiarja Andja Pustina. Hetimet për privatizimin e kompleksit Partizani zgjatën 4 vite. Prokurorët e çështjes Arben Kraja dhe Enkelida Milonaj dorëzuan të martën materialin në gjykatë dhe tashmë do t'jetë gjyqtarja paraprake Flojera Davidi që do të vlerësoj nëse dosja kalon për gjykim ose jo. Flojera Davidi do të marrë në shqyrtim dosjen me 333 fashikuj dhe brënda një afati 10 ditor do duhet të caktoj seancën paraprake. Nëse gjyqtarja Davidi pranon aktet e dosjes së SPAK, atëherë gjyqi cilësohet i hapur dhe nis shqyrtimin në themel me seancë në vijim dhe trup gjykuese. 5 të pandehurit akuzohen për procedurat e privatizimit të ish klubit sportiv Partizani. Ndaj Berishës rëndon akuza e korrupsionit kryer në bashkëpunim, ai ndodhet në arrest shtëpie prej 30 dhjetorit 2023. Belind Këlliçi, drejtues politik i Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës, ka kërkuar nga GJK dhe SPAK që të publikojnë aktet hetimore dhe datën e gjykimit për dosjen e inceneratorit të Tiranës. Këlliçi akuzon kreun e GJK-s për mbulim të së vërtetës dhe bën thirrje për protestë qytetare për të kërkuar transparencë dhe drejtësi. Drejtuesi politik i Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës, Belind Këlliçi, ka kërkuar nga GJK dhe SPAK vendosjen në dispozicion të akteve hetimore dhe datën e gjykimit për dosjen e inceneratorit të Tiranës. Edhe pse kanë kaluar 2 muaj, gjykata kundër krimit dhe korrupsionit refuzon të na njoftojë për datën e seancës, refuzon të na jap aktet hetimore në të cilat ndodhet e vërteta. Për Këlliçin, fajtori është një, ndërsa e vërteta nuk do të fshihet. I kemi dhënë çdo provë kolegëve të Erionit se është pikërisht ky i fundit që ka kërkuar konvencionin e trajtimit të mbetjeve në Tiranë. Kolegët e Erionit lodhen kot, pasi nuk do t'i fshehin dot. Maksimumi do t'i zgjasin agonin pronarit faktik të inceneratorit Tiranë. Këlliçi bëri thirrje qytetarëve të bashkohen këtë të enjtë në protestën e opozitës para bashkisë Tiranë. Agron Shehaj deklaroi se partia e drejtuar prej tij Mundësia do të garojë në zgjedhje pa qenë pjesë asnjë koalicioni. Ai tha se nëse shqiptarët nuk reagojnë, Rama do të jetë në pushtet edhe për 12 vite të tjera. Kreu i partisë Mundësia Agron Shehaj tha se do të dali vetëm në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ne nuk do jemi në koalicion me asnjë parti politike. Sa zhim nga Korça është që pavarësisht vështirësive nuk duhet dorëzohemi. Nga Korça, ai u shpreh se nëse shqiptarët nuk reagojnë, kryeministri Rama do të jetë në pushtet edhe për 12 vite të tjera, duke bërë që nga vendi të largohen qytetarë të tjerë. Është testi me para që i ka bërë njerëzit të mendojnë që Rama është e pamundur ta mundësh. Se ka të thesit, dhe është i vërtet. I ka vërtet ato para. Nëse kjo situatë vazhdon në këtë mënyrë, më shumë shqiptarë do ikin, më pak qytetarë do besojnë se mund të ketë në Shqipëri një rotacion politik. Kështu që
Ne kjo është arsye pse kemi vepruar dhe kemi kryer një lëvizje të re politike, një lëvizje të re politike të besueshme. Pyetjes në sa i do të ndërhiqet si kryetar në rast humbjeje në zgjedhje. Sheha ju përgjigj se po, pasi modeli që Partia Mundësia ofron është tjetër. Partia Mundësia do të sjell një mënyrë tjetër për fajësimi. Kam denoncuar me emra edhe me prova ministrat që vjedhin, rrugët që bëjnë në përmjet kompanive offshore, kompanit offshore që përdorin për të vjedhur taksat e shqiptarve, për të vjedhur parat të shëndetsis, duke kërkuar logari guvernatorit të Bankës Shqipërisë si vidhen mbi 100.000 shqiptarë në përmjet skemës të mikrokredis. Ky është modeli të këtë ne besojmë. Deklaratat u bën gjatë inaugurimit të degës së partisë në Korçë. Shkojmë tani me presidentin e partisë Liris Ilir Meta në konferencën për shtyp. Një vend ku respektojnë liritë, të drejtat dhe dinjitetin njerëzor, si vetëm një rrugë për antarësimin e shpejt dhe të vërtet në bashkimin evropian. Mjaft më me aventura si Ballkani i hapur dhe ndryshimi i kufinjve. Projekte o kurzeza. Por gjithë motorët duhet të jenë të ndezur vetëm drejt bashkimit evropian. Sepse meritmet e këtyre 11 viteve, as pas 100 vitesh, nuk mund të jemi antar të bashkimit evropian. E për cilin do që do të apraqes si sukses, këtë apje formale, do të kujtoj se Shqipëria ka qenë shumë për para Serbisë dhe Malit të Zi, se Shqipëria e ka firmosur marveshen e stabilizim asocimit me bashkimin evropian në vitin 2006, shumë për para Serbisë dhe Malizi. Por Malizi ka qenë negociatat që në vitin 2012, Serbia në vitin 2014, Malizi po thuj se ka mbyll të gjitha negociatat dhe kapitujt, edhe Serbia pjesë më të madhe të tyre, e ndërko, këto ishin vënde të cilat kishin probleme të mëdha të brëndshme, probleme të mëdha të trashëguara nga lufta në ish Jugoslavi me gjykatat ndërkombëtare, ndërsa ne kemi patur vetëm një problem, kapjen e shtetit në mënyrë mafioze nga Edi Rama. Ndërko, se ku jemi në raport me të kaluarën, nuk mjaftojnë vetëm këto krahasime me vendet të fqinja për trajonit, por në ndimon edhe raporti i konvergjensës ekonomike të OECD-s të vitit 2023, që të regon një përkejsim të ndjeshëm të treguesve ekonomik, duke krahasuar periudën 2008-2012 me periudën 2018-2022. Një nga treguesit kryesor është ai hapjes tregtare të vendit në përqindje ndaj produktit të brendshëm bruto. Tregues përmbledhës i kontributit të ndërmarrjeve vogla dhe të mesme në eksportet, flukset e investimeve të huaja direkte, densiteti i regjistrimit biznese të reja për 1000 banor, kredia e brendshme në sektorin privat në përqindje përsëri të produktit brendshëm bruto, niveli i kredive të këqija, ekonomia informale dhe niveli i korrupsionit. Ky tregues është përkeqësuar nga 0,95% të produktit të brendshëm bruto në periudhën 2008-2012 në 0,8% të këtij produkti në periudhën 2018-2022, ose është një tkurje minus 16%. Pra, kriteri apo raporti për konvergjencën ekonomike, një përkeqësim i ndjeshëm, gjë që rezulton në nivelin e çmimeve, në nivelin e paga, në nivelin e pensioneve dhe në gjitha çështjet e tjera ekonomike dhe sociale. Shqipëria ka një diferencë të konsiderueshme në treguesin e hapjes tregtare të vendit krahasuar me vendet e rajonit. Për periudhën 2018-2022, ky tregues për vendin ton është 0,8% e produktit brendshëm bruto, kur ndërkohë vendet e rajonit e kanë 1,12%. Ose 40% më të lartë se vendi ynë, sepse konkurenca është shumë herë më e lartë se sa këtu, ku çdo gjë kontrollohet nga Edi Rama dhe një grusht klientësh të tij.
Kjo është arsye pse çmimet tu janë shumë herë më të larta. Në disa tregues kryesor të këtij grupi, Shqipëria ka nivelin më të ulët, si për shembull densiteti i bizneseve të reja të regjistruara për 1000 banor, formimi i kapitalit privat, kredia në sektorin privat apo niveli i korrupsionit. Në treguesin e formimit kapitalit privat, vendi ynë ka një nivel në 0,9% të produktit të brendshëm bruto, ku ndërkohë vendet e rajonit mesatarisht e kanë këtë tregues 0,94%. Në treguesin e densitetit të regjistrimeve të bizneseve të reja për 1000 banor, vendi ynë ka nivelin 0,45, kur ndërkohë mesatarisht për vendet e rajonit ky tregues është 1,06. Pra, shumë pak se sa gjysmë. Pse? Për shkak të mungesës lirisë ekonomike, po e për shkak të shpopullimit të vendit edhe të falimentimit të shumë bizneseve. Në tregues në nivelit kredisë për sektorin privat, vendi ynë ka nivelin 0,39% të produktit brendshëm bruto, kundrejt vendeve të rajonit që mesatarisht këto tregues e kanë 0,53%. Treguesi i kontrollit gjithashtu të korrupsionit për këtë periudhë pasi diskutim që ka një përkeqësim serioz dhe kjo dihet nga të gjithë. Gjithashtu, edhe pse takon produktivitetit të matur në orë të punuar sipas fuqisë blerësën dollar, ai është ulur nga 0,30 dollar në periudhën 2008-2012 në 0,28 dollar në periudhën 2018-2022 dhe së dyti ky tregues është shumë herë më i ulët prej produktivitetit se mesatarja e vendit e vendeve të rajonit në 0,41 dollar. Densiteti i infrastrukturës sekurudore në kilometra për 100 kilometra katror është përkeqësuar nga 0,26 në periudhën 2008-2012 në 0,15 për periudhën 2012-2022 dhe është shumë herë më ullët se mesatarja e vendeve të rajonit në 0,42. Gjithashtu, densiteti infrastrukturës rrugore në kilometra për 100 kilometra katror është përkeqësuar nga 0,10 në periudën 2008-2012 në 0,09 për periudën 2012-2022 dhe është shumë herë më ullët se mesatarja e vendeve të rajonit në 0,28, që është gati 3 herë më i lartë. Pse ndodh kjo? Sepse këtu edhe pse janë marrë aq shumë borxhe, edhe pse janë hedhur aq shumë fonde, aq shumë investime publike në rrugë, vjedhja ka qenë kaq e tmeshme sa përsëri në fund fare ne dalim 3 herë më pak se sa vendet fqinje pse takon densitetit të infrastrukturës rrugore. Këto ishin disa nga këto tregues që tregojnë përkeqësimin e ndjeshëm të treguesve të konvergjencës ekonomike të vendit ton sipas vetë OECD-s në raport me veten, pra nga 2008 në 2012 me 2018 me 2022 ose përndryshe koha qeverisë Berisha edhe koha e rilindjes e Ramës dhe ikosisht edhe në raport me fqinjet. Zoti Meta, Gjykata e Lartë rrezoi ditën e djeshme kërkesën e deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani për pezullimin e dënimit me një vit burg. Një koment juaj? As një surprizë nga togat e zëza të Edi Ramës në sistemin e Ramaformës, pra të drejtësisë, unë dje me kërkesën time vizitova deputetin Zëmër Luan të Partisë Demokratike dhe të opozitës së zotin Saljanin i dënuar politik në burgun e Fjerit dhe njërë tjetër shpreh bindjen time se kjo burgose politike të regon të merin e narkoregjimit nga fuqia denonësuse e opozitës vërtet e sidomos nga faktimi që është bërë lidhjeve në nivelet më të larta të narkoqeverisë me trafikun ndërkombëtar të drogës dhe është edhe një tmerr edhe për zgjedhjet që vinë, sepse kujtojnë se në këtë mënyrë do të fiksojnë deputetët, opozitarët, gazetarët e pa blerë
në denoncimet e arshme të cilat do të intensifikohen. Kanë mbërritur sot 16 emigrantët të parë në Shëngjin si pas paktit Rama Meloni. Janë pritur me protesta nga aktivistët. Qëndrimi juaj? E gjithë Shqipëria duhet ngrihet protesta në mënyrë që ky të mos jetë më një vend konglomerat emigrantësh të huajsh dhe ku të mos flitet më gjuha shqipe. Të gjithë duhet ngrenë këmbë, po. Opozita ka vendosur në vijim të mos bindjes civile të protestoj para Parlamentit Europian në Strasburg. Kjo është i vendim shumë i drejt, ndoshta edhe pak i vënuar. Opozita dhe shqiptarët, kudo në botë, në vendet e bashkimit Europian, në gjitha vendet e NATO-s, duhet të dëgjohen para gjithë tyre institucioneve që të mos tolerohet më kjo kapje shtetit dhe ky sundim i mafjes në një vend antar të NATO-s dhe në një vend që duhet të jetë antar i bashkimit Europian. Pikërisht ditën e djeshme, kryebashkiaku Erjon Veliaj në një qëndrim publik ka deklaruar se hetimi për megaferën e inceneratorit ka përfunduar dhe se palët e përfshira janë në gjykim, duke lënë jashtë veten e tij. Hetimi për megaferën e inceneratorëve nuk ka përfunduar asnjëherë, derisa të dënohet jo vetëm Edi Rama dhe Erjon Velia që janë kokat kryesore të kësaj afere, por ikosisht edhe gjithë ata prokuror që bëjnë pazare me të vërtetat që jo vetëm janë ato dosje, por me ato të vërtetat të cilat i di e gjithë Shqipëria, i din të gjithë shqiptarët, edhe i di edhe gjithë bota. Faleminderit. Ndoqëm zotin Meta, ndërkohë do të shkojmë në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Lorena Kodra, sepse kam informacion që në këto momente që flasim, fermerët e Maliqit në shenjë proteste janë duke hedhur në rrugë qepët. Në fakt, ata gjithmonë kanë shprehur kundërshtitë e tyre, pak kënaqësitë e tyre në lidhje me marrëdhënien që kanë me shtetin si fermer dhe në pamundësi për të komunikuar me asnjë zyrtar të shtetit shqiptar, sikundër më herët vetë kanë deklaruar, ata sot protestojnë në këtë formë. Po hedhi në këtë momente që flasim si shtash, qepët në rrugë. Është gati, besoj, një komunikimi drejt për drejt me kolegen Lorena Kodra? Presim vetëm pak çaste sa të lidhemi me kolegen ton, e cila do të na sjellë informacion në lidhje me situatën që mbizotron tani me fermerët e Maliqit. Lorena, përshëndetje. Ola, ju përshëndet. Atëherë, është e vërtetë që në këto momente që flasim, fermerët e Maliqit në shenjë proteste janë duke hedhur prodhimet bujqësore në rrugë, qepët në rrugë? Po, Ola, është shumë e vërtet, ashtu si që e parlajmua fermerët ditën e djeshme, se qepë do të ishin në kanale. Sot po ndodhë, ne ndodhemi përballë fshatit Pirk, në një tjetër fshat, në Zvirin, këtu ku fermerët tashmë ju ka sosur durimi dhe po e hedhin qepën në kanal. Ja qindra kuintal të mbetur stok, pasi fermerët nuk po gjenë trek, që ka bërë që qepat të kalbet dhe tashmë të hidhet. Janë shumë fermerë në fakt që po veprojnë në të njëjtën mënyrë, duke të mbushur kanalet me qep në formën edhe në shenjën e një proteste. Unë aktualisht, ashtu si kurse, ju thashë edhe pak më herë, të ndodhem në fshatin Zvirin, këtu ku janë edhe disa vjetra fermerë që po bëjnë të njëjtën gjë. Zonjë, atëherë, si qëndron problemi? Po, nuk po ashtu, e unë me erdhën tim të tretë tim nga Italia, tash i do ikin gjendet dhe nuk ka... Është e pamundur t'ju dëgjoj sakt, Lorena, në fakt do të ishte me interes edhe të shikonim këtë akt që ju po përshkruani. Kështu që besoj, do të rilidhemi në një moment të dytë bashkë, që të mund t'ju dëgjoj më mirë edhe të shohim këtë veprim që kanë dërmarë fermerët e Maliqit. Faleminderit për momentin. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.
Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, shohim të tjera zhvillime të ditës. Ka kaluar sot në Këshillin e Ministrave rregulloria e re e garës për drejtorët e rinj të policisë së shtetit në qarqe, duke i hapur kështu rrugë zgjedhjes së krerëve të policisë në 12 qarqet e vendit. Miratimi i rregulloresë hap garën duke përcaktuar rregullat e konkurrimit, ku kriteri i rëndësishëm për të aplikuar është disponimi i gradës drejtues. Kryesore është gara për 12 drejtorët e rinj vendor. Në drejtorinë e përgjithshme do të ngrihet një komision vlerësimi ku kandidatët do të dërgojnë aplikimet. Po kështu mësohet se drejtorët e qarqeve do të kenë mandat 3 vjeçar. Deri në zgjidhjen e drejtuesve të rinj, drejtuesit aktual do të qëndrojnë në detyrë deri në përfundimin e garës. Pas përzgjedhjes në të 12 drejtorëve të rinj do të zgjidhen edhe drejtuesit e rinj të departamenteve në polici. Po ashtu në bazë të ligjit të ri të policisë edhe shefat e komisariateve do të zgjidhen me konkurs. Tridhjetë klinika estetike që ushtrojnë aktivitetin në kryeqytet u gjetën në paligjshmëri pas kontrolleve të policisë. Gjatë kontrolleve u konstatua se këto klinika tregtonin kontraband produktin mjekësor botulinum toksik, i cili njihet si botox dhe që përdoret gjatë ndërhyrjeve estetike. Administratorët e këtyre klinikave nuk deklaronin në organet tatimore të ardhurat që përfitonin nga injektimi i botoxit. Gjatë operacionit në pranga u vun Mildon Kumaraku, administratori i subjektit që kontrabandonte dhe magazinonte produktin e kundraliqshëm si dhe furnizonte me të klientët e tjerë. Po ashtu policia arrestoi edhe Juliana Mahmutin dhe Deisa Shehajn, administratore në dy klinika ku përdorej botoksi që futej kontraband. Një revistë britanike ka publikuar një studim i cili thotë se gjysma e të rinjve vuajnë nga shëndeti mendor për shkak të stresit në punë. Edhe në Shqipëri, të rinjtë shprehen se përballen me ambiente pune toksike dhe paga të ulta, gjë që i shkakton ankth dhe stres. 47% e të rinjve në botë sakrifikojnë shëndetin mendor për arritjen e rezultateve të larta në karrierë. Ky është pohimi i kërkimit shkencor të britanikes Lad Bible, e cila thekson se kjo dukuri është pasojë e nevojës për rritje të shpejtë profesionale dhe financiare. E ngjashme duke situata edhe në Shqipëri, pasi të rinjtë pohojnë se përballen me vende pune me presion të lartë, ambiente toksike dhe çmime të larta. I gjithë shtetit, inflacioni, çmimet, mënyra jetesës këtu, janë rritë edhe turizmi është rritur, janë rritë edhe çmimet, edhe rrogat kanë ngel po të njëjta, presioni është i lartë. Dhe shpresoj që shteti të bëjë diçka. Ngarkesa. Ngarkesa, kështu thon. Shumë stres, po. Kohët e fundit shumë stres. Gjithmonë kur shkon në punë, mendon se si do ja kalosh, si do ta mbarosh atë ditë. Unë mendoj se nuk duhet të qëndrojnë. Edhe pse ka njerëz që janë të dobët emocionalisht, nuk është i tërë i fajtyre. Psikologja Lorela Garuli ngre alarmin për nevojën e një jete të balancuar. Ndodhë sepse nuk kruhet një ekuilibër i shëndetshëm psikologjik midis jetës personale dhe asaj të punësimit. Nëse ambicia i hyn në hak, në thonjza, jetës personale, psikologjike, emocionale, bëhet e rrezikshme patjetër. Sipas psikologes, ngritja e disa pikpyetjeve është e domosdoshme. Përgjigja është gjithmonë tek ekuilibri dhe tek pyetja pse po e bëj këtë gjë dhe për çfarë më shërben suksesi dhe çfarë quhet sukses. E theksoj që nëse konsiderojmë sukses vetëm arritjet në karrierë, në kurrizë të shëndetit mendor dhe aty fizik, do duhet të vijë në pikpyetje. Presioni i tregut të punës, i nevojës financiare dhe përmbushja e pritshmërive ndaj vetes dhe atyre që na rrethojnë janë shkaktarët për nxitjen e ankthit apo depresionit, shprehen ekspertët. Ndaj duhet një kujdes i shtuar. Në Durrës u prezantua reforma e turizmit për vitet 2025-2030 nga qeveria shqiptare, e cila parashikon që të drejtën për vendosjen e shezlongëve privat në vijnë bregdetare ta kenë vetëm hotelet. Qeveria shqiptare ka propozuar një reform për sektorin e turizmit për vitet 2025-2030, e cila parashikon që të drejtën për vendosjen e shezlongëve privat në vijën bregdetare ta kenë vetëm hotelet dhe jo biçbaret dhe restorantet. Çadrat në të gjithë vijën bregdetare do të menaxhohen nga bashkitë, të cilat do të kenë një çmim tavan, i cili nuk mund të kapërcehet nga askush. Për shoqatën e operatorëve të hotelerit turizmit, paketa e re disiplinon hapësirat bregdetare dhe shmang zaptimet e padrejta. Si operator turistik dhe si shoqatë e turizmit të Shqipërisë, se kemi mirëprit këtë propozim kryeministrit, sepse megjithmen ajo disiplinon
menaxhimin e vijës bregdetare. Ne gjithmonë po luftojmë për ta bërë turizmin në Shqipëri 365 ditë, po peshën kryesore të turizmit e mban turizmi detar. Këtë sezon kemi vënë re që kërkesat për plazhe publike ka qenë goxha e lartë. Ndërkaq, dhoma e tregtisë në Durrës ka propozuar që jo vetëm hotelet e vijës së parë, por edhe restorantet që kanë investuar në zonë, duhet të kenë shezlong. Këna duhet njërësi, nëse qeveria merr konsideratë gjithë hotelet e brezit parë dhe dytë duhet të trajtohen, duhet të kenë shezlonet e tyre sipas numrit të dhomave që kanë, por dhe një pjesë e mirë e restoranteve duhet të kenë për sipas mendimit tonë shezlone. Nëse kjo merr në konsideratë, ne duhet një gjë zgjidhje shumë e mirë. Me shtimin e kozjatjes së turizmit nga 3 në 6 muaj, industria e turizmit në Durrës po merr një tjetër hov. Në këtë pikë, të gjitha grupet e interesit kërkojnë investime të njëtrajtshme në infrastrukturën rrugore. Shumë të tjera zhvillime, një tërmet me magnitud 5.9 të Richter goditi sot paraditë Turqinë. Mediat vendase në Turqi bëjnë me dije se lëkundje sismike u ndjen në pjesën lindore të vendit me epiqendër në Malatja. Mediat publikuan momentet kur lëkundjet e tërmetit u ndjen në një studio lajmesh. Spikerja e televizionit u friksua si pasojë lëkundjeve të forta dhe ndërpreu moderimin e lajmeve. Menjëherë pas lëkundjeve sismike reagoi me një deklaratë ministri i punëve të brendshme të Turqisë, i cili deklaroi se autoritetet nuk kishin të dhëna për dëme dhe viktima deri në këto momente. Bombardimet izraelite në Liban shkaktuan të paktën 5 të vdekur, mes tyre edhe kryetarin e bashkisë të qytetit jugor të Nabatieh, Ahmed Kahil. Banorët në Liban thanë se asnjë pjesë e vendit nuk është e sigurt tashmë për banorët. 5 persona përfshir kryetarin e bashkisë Ahmed Kahil mbetën të vrarë nga sulmet ajrore izraelite në qytetin jugor të Libanit, Nabatie. Një dëshmitar okular tha për BBC se një nga sulmet ajrore kishte goditur ndërtesën e bashkisë Nabatie, ku kryetari i bashkisë po merrte pjesë në një takim. Kryebashkiaku i Nabatie, ndër të tjera, u martirizua. Është një masakër. Tha për AFP, guvernatori i Nabatie, Hovajda Turk, duke shtuar se kryetari i bashkisë kishte qenë në ndërtesën e bashkisë. Banorët thanë se kishin parë ambulancat që po nxitonin drejt vendit të ngjarjes për të ndihmuar në përpjekjet e kërkim shpëtimit. Një dëshmitar i tha BBC-së se kishte 9 sulme brenda 90 minutave. Mohamed Gradi, 57 vjeç, u shpreh se nuk ka asnjë pjesë të Libanit ku njerëzit ndihen të sigurt. Duket se situata vetëm sa përkeqësohet, është e qartë, banorët vetëm largohen, njerëzit nuk gjejnë një vend për të qëndruar. Më shumë se 1.2 milion njerëz janë zhvendosur në Liban që kur Izraeli i shtoi sulmet ajrore muajin e kaluar, sipas qeverisë libaneze. Shumë prej tyre kanë ikur nga qytetet dhe fshatrat jugore, madje shumë e kanë gjetur zgjidhjen duke u larguar në Siri, një vend i shkatruar gjithashtu nga konfliktet. Rreth 1.4 milion të rinj korean overior janë bashkuar këtë javë ushtrisë të vendit të tyre për të përballur me Korenë e Jugut, raporton media shtetërore në vendin komunist. Sipas raportimeve të saj, të rinjt janë të gatshëm që nëse shpërthejnë një luftë të fshin nga harta Korenë e Jugut. Media shtetërore e Koresë së Veriut bëri të ditur se rreth 1.4 milion të rinj kishin aplikuar për të bashkuar ose për të kthyer në ushtri këtë javë, duke fajsuar Korenë e Jugut për një inkursion provokues me dron, që e kishte sill situatën e tensionuar në prag të luftës. Të rinjt korean-overior, duke përfshirë shumë studentë që kishin nënshkruar peticionet për të bashkuar me ushtrin, ishin të vendosur të luftonin në një luftë të shenjtë të shkatrimit të armikut me krahat e revolucionit, tha Agjencia Zyrtare Lajmeve të Koresë së Veriut. Fotografitë publikuara nga agjencia tregonin të rinjt që nënshkruanin për të bashkuar ushtrisë. Nëse shpërthen një luftë, Korea e Jugut do të fshihet nga harta. Nëse ajo dëshiron një luftë, jemi të gatshëm të japim fund ekzistencës së saj, raportohet të kenë deklaruar të rinjt. Një ditë më parë, Korea e Veriut hodhi në erë rrugë dhe linja e kurudhore ndërkoreane në anën e saj të kufirit shumë të fortifikuar, akt që u dënua nga autoritetet në Korenë e Jugut. Ajo që Korea e Veriut ka bërë duke hedhur në erë rrugët dhe linjat e kurudhore ndërkoreane, është një shkelje e qartë e marrëveshjeve tona dhe ne e shohim atë si një akt shumë jo normal. Qeveria e Koreës së Jugut e dënon ashpër atë. Në një video të siguruar nga ushtria e Koresë së Jugut, u pan shpërthime në rrugë në kufit ndërkorean, ndërsa ushtarë dhe kamion të Koresë së Veriut
u panë të mobilizuar në vend. Do shkojmë tani në një hapësirë publicitare, kthehemi sërish të pas pak në hapësirën të ftuarit të ditës. Përpara se të nisim bisedën në studio e cila sot do t'i kushtohet sërish të negociatave dhe grup kapitullit të parë themelor, do të përqendrojmë edhe një herë vëmendjen tek fermerët e Maliqit. Më herët tentuam të shikonim se çfarë po ndodhte atje, ishte e pamundur. Tani jemi gati dhe linja do t'i kaloj sërish koleges Lorena Kodra, e cila ndodhet pranë tyre. Ata në shenjë proteste kanë hedhur produktet bujqësore në rrugë, qepët, në kanal. Lori, linja për ju. Po, Ola, ju përshëndes. Atëherë, ashtu si kurse fermerët paralajmëruan një ditë më parë në përmjet mikrofonit të News 24 për hedhjen masive të qepëve në kanal, kjo gjë tashmë po ndodh. Janë qindra kuintal të mbetur stok, pasi fermerët nuk po gjejnë treg, çka ka bërë që qepa të kalbet dhe tashmë të hidhet. Janë shumë fermer që po veprojnë në këtë mënyrë duke të mbushur kanalet me qep në shenjë dhe të një proteste. Fermerëve ju ka sosur durimi për shkak të mungesës së tregut dhe shitjes së qepës nën Kosto. Janë 10 fermer në zonën e Maliqit dhe shumë tepër në qark që po bëjnë të njëjtën gjë. Atëherë unë këtu jam me një nga fermeret e fshatit Zvirin, e cila aktualisht po hedh qep. Atëherë zonj, si qëndron problemi me qepën? A ka treg? Nuk, treg nuk ka hiç. E makina nuk po vin hiç. E unë tash po i marr e po jetë në kanal të tëra qepët. Si do bëhet kjo nuk e di unë. Ha, si do të tregoj njeriu? Se ja, unë pa jetë këtu, ja. Ha. Po gjuna, po nuk po vinë, as makina, as gjes po vinë, unë mora punëtorë me 20.000 leka, 10 punëtorë, i mbajta 2 javë, i përzura që s'kisha t'i ip një aparat, e nuk po shitet as, ajo do para në, kur punon. Po përse ndodhë kjo në kandikuar importi? E po, s'po vinë, ka shru, as një s'po vinë, ha. A ju vjen pasta do një të vjen kështu me një kide 50 tot, ma jep tot. Mm-hmm. Po më mire e në kanal, e s'ka jap me një kide 50. Unë kur mbytem nga lumi, pasta nga ajo, nuk e di. Ndërko është e njëta situatë që ndodhë vit për vit, apo jo? Po jo me një, ta vjen një dy vit shkovi, nuk të të temi, e pasta i rëdhën djemë të nga Italia, të shkon të qepa mm-hmm. patate, a si vit u bë blozë, ta shi do i kinë gjene. Po thoni që fëmijët kanë lënë jetën e Italisë për të... E lanë, e për të erdhur këtu, të imi në vend tonë, thanë. Keni vitur biznes? E, me qepët atë, do punojmë këtu, do be, ata u mërzitën, ta shi do i kinë fare. Nuk duam, tha, të rime. Ha. Jeni të zhgënjyer? Po të zhgënjyer imi ne fare imi, si, qërë. Them, nuk kam qartë. Ndërko, si që po veproni ju tani në këto momente që po ithni qepën, ka edhe shumë fermerë të tjerë? Ka e shumë, tërë janë, tërë të i kanë edhur, ja, si i penë për kanalet e në për këto, të i kanë edhur. Tërë, ne dhe ja e bia, ja, ne i kemi lenë, ja, i kemi me, qatë e, pasat e mund. Falem dherit, sa. Atër, Ola, ashtu si kurse dëgjuat edhe një nga fermeret e këti fshati, e njëta situatë vion të jetë edhe në fshatrat e tjera, ku fermeret tashmë të zhgënjyer në shenjë proteste, po i hedhin prodhimet e tyre në për kanalet, duke i mbushur kanalet, pasi ashtu si kurse thonë edhe vetë ata, të paktën në këto momente që ne po flasim qepa, kërkohet nga tregëtarët nga 22 lek deri në 25 lek. Ky është çmimi që kërkohet këtu dhe më pas ashtu si kurse se e thonë edhe vetë fermerët, më pas tregëtohet me një çmim akoma edhe më të lartë se sa kërkohet këtu që normalisht kërkohet nën Kosto. E qartë. Faleminderit Lori për informacionet e përcjella në studio dhe për gjithë këtë panoramë që na përsollët. Publicitet shumë shkurt, kthehemi pas pak në hapësirën e të ftuarit të ditës.